Në 2021 ngjarja më e rëndë që ndodhi në zgjedhje ishte ajo në Elbasan. Ju e njihni mjaft mirë Elbasanin dhe situatën aktuale atje. Është diçka më e qetë në këto zgjedhje këtë herë? Po, besoj se ju e keni ndjekur, se keni informacion nga terreni, fushata deri tashmë ka shkuar e qetë. Të paktën nuk ka akuza nga opozita për dorime të bandave dhe historive tjera që dikur i kanë pasur rëndom për Elbasanin. Shpresoj të qëndrojë e tillë. Natyrshëm, ne po bëjmë një fushatë shumë të qetë nga ana e Partisë Socialiste, nuk do të ketë provokime, nxitje, do të ketë fushatë qytetare, ashtu siç karakterizon qytetarinë e Elbasanit. Dhe unë e tham, e kam thënë dhe publikisht, ne duhet të heqim stigmën e krimit dhe të gjitha të negativitet rreth krimit Elbasanit, sepse nuk është qytet që duhet ta kemi taketa të stigëm, nuk e meriton taketa të stigëm.